Hoxhë, na shkruan një shikues, thotë selam aleikum, është të vërtetë se pejgamberi alayhis salam ka thënë kush i mëson 99 emrat të Allahut hyn në xhenet, apo e kanë thënë këtë dietarët? Ka mundësi një sqarim lidhur me këtë çështje? Jo, kjo është fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë se Allahu i ka 99 emra, 100 pa 1. 99 emra dhe 100 pa 1. Edhe në hadith e përdon umen ahsaha dakhala al-jannah. Dhe me thanë, kush të gjitha imson këta emra, ka hi në gjennet. Nuk bëhet fjalë vetëm përmendja e këtyre, kështu, imson 99 emra, vetëm përmendja e këtyre. Mirë po, qëllimi, kështu du të kuptojmë, nësi besimtar, kështu du të kuptojmë këta emra të Allahut. Emra të Allahut, 99 emra, janë njëkosisht cilësit të ti. Aj kure ka mërtu vetën Rahman, më shirosi, dhe me thanë, e posedon qatë atë cilësi. Kur ka thonë Gafur, më ka të falësi, dhe më thonë, ashtu është, jo vetëm emër, ajo mund të jetë të ne, vetëm mund të ketë emërin dikush, besim, do shta s'ka besim, apo, mund të ketë, mirë, po të Allahu, jo, Allahu, ashtu si ka qujtë vetën, edhe atë cilësi e ka, e ne tash për shemë, kur ti mësojmë këto emra, kur ta dim se kriju si janë, është Rahman, më shiruës, edhe me një herë duhet të ndikon ajtë cilësit e ne, edhe ne të jemi më shiros. Kur të ndigjojmë për shemën në emër i Allahut, semi ndigjon gjithë shka, a nuk duhet të ndikon të morali janë, se Allah ndigjon gjithë shka, dhe unë mësë flasë këtë e këtë fjalë, dhe cilat a i ndigjon dhe nuk është i knaqën me atë që flasim ne. Kur të ndigjojmë se është besir, shë gjithë shka, a nuk duhet ndikon të morali janë, ajo se ne duhet edhe nërësiren më të madhe, më zbëjmë dhe një vepër që Allahu nuk e danë, për shemëll, se Allahu nuk ka të ajë dritë ersirë, është njësaj, nuk ka pas murit, para murit, të ajë është krejtë shë, nuk ka diçka e më shëfë, dhe më thonë të ajë është krejtë shë, edhe është basirë, shë gjithë shka, duhet të ndikon, nëse njëri ju në këtë mënirë, i mësën emrat e Allahut, edhe ndikojnë të morali i ti, edhe kështu e një krijusin e ti, afrohet më tepër të krijusi, edhe është më i mirë me moralin e ti në shoqëri, si bëhet ndryshe për posë e kështu të hinë në xhenet. Kjo është qëllimi i hadithit që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për emrat e Allahut.